Të nderuar teleshikues dhe të dashur më Krishtin, ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishter Ortodoks. Është emisioni i tretë dhe për të kujtuar në emisionin e shkuar folëm për Perëndinë Triadik, që është një perëndinë e tri persona dhe për nenin e parë të simbolit besimit që thotë: besoj në një perëndi, Atin e tërfuqishëm, krijuesin e qiellit dhe dhëut dhe të gjithë të dukurave edhe të padukurave. Edhe në këtë emision do të flasim për këtë nen të parë të simbolit të besimit. Pra, si i krijoi Perëndia krijesat dhe në mënyrë veçantë lëndën materiale e cila nuk mund të ekzistojë nga vetvetja? Perëndia i krijoi të gjitha me anë të fjalës, ashtu siç thot edhe Bibla. Perëndia tha dhe ato u bën. Perëndia At krijoi botën e dukshme dhe të padukshme me anë të fjalës, birit të tij dhe shpirtit shenj. Nga fjala e Perëndis qiejt u bën dhe të rushtri e tyre nga fryma e gojës së tij, na thot shkrimi i shenjt. Por le t'i referohemi edhe vargut të parë të Biblës. Në fillim Perëndia krijoi qiejt edhe tokë. Çdo thot fjala qiejt, qiejt është qielli që ne shohim? Jo. Me fjalën qiejt etër të kishën na mësojnë se Perëndia në fillim tregon se krijoi botën e qiejve ose ëngjit e forcat qiellore shpirtërore, të cilët janë të patrupa, frymra, meshtar. Zoti Sabaoth, Zoti i ushtrive, i ushtrive qiellore, ka krijuar këto krijesa që janë jo trupore, jo lëndore, por shpirtërore, të arsyeshme, të krijuara nga Hiçi, plot dashuri dhe me dritë Perëndie. Ato pandërprerje i thurin lavdi Perëndis dhe u transmetojnë njerëzve vullnetin e tij. Janë i numër të panumër. Numri i tyre nuk mund të imagjinohet nga ne njerëzit. Dalin në 9 rangje ose në 9 grupime dhe emrat e tyre janë serafimet, kerovimet, prisit, fronet, zotrimet, fuqit, pushtetet, kryeëngjit dhe ëngjit. Janë qenje të gëzuara dhe lavdrojnë në lirë të plot dhe me doxologji të papushuar Perëndinë Triadik, duke thënë himnin triumfal. Shenj, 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 Zoti Sabaoth, qielli dhe dhëja janë plot me lavdin tënde, hozana në më të larta, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Ata shfaqen sipas shkrimit të shenjtë dhe traditës së kishës si djem të hirshëm, duke folur në gjuhë njerëzore me pamje njerëzore. Por kjo nuk është e vërtet, ata nuk kanë pamje njerëzore, sepse ata shfaqen kështu për të komunikuar me ne. Në thelb ata janë si flak zjarri, janë shumë më të ditur se njerëzit, por jo të gjithë ditur se Perëndia, janë shumë të shpejt në lëvizje dhe të pa kufizuar nga pengesat fizike, por jo të kudo ndodhur si Perëndia, që është i kudo pranishëm. Ata i shërben vullnetit Perëndis për shpëtimin e njeriu dhe të botës, dhe më të njohur në shkrimin e shenjt për ne njerëzit janë kryeëngjit Mikael, kryeëngjit Gabriel, kryeëngjit Rafael. Por, fatkesisht, jo të gjithë fuqira shpirtërore dhe angjëllore që u krijuan nga Perëndia qëndruan në vendet që i caktoi Zoti. Disa prej tyre ran bashkë me kryetarin e tyre, Djallin. Kush është Djalli? Djalli është ati gënjeshtës, na thot Zoti Jezu Krisht. A i ka qenë kryeëngjit në fillim, që e osfor, ëngjëll i agimit, i cili ishte i pari që ngriti krye kundër Perëndis, sepse u mbur duke parë lavdin që Zoti i kishte krijuar. Djalli ka shpikur mëkatin, vdekjen dhe ferrin. Keqdashja dhe vullneti i tij zvetnuar janë burim i gjithë të këqijave, me cilën ai ka helmuar dhe disa nga fuqirat shpirtërore dhe angjëllore, të cilët ranë bashkë me djallin, prandaj quhen demon ose të ndarë. Po ashtu, a i mashtroj dhe dy njërës të parë, staretrit tanë Adamin dhe Evën në kopshin e Edenit. Shkrimin shenjë në thot për marzin e djallit. Sepse a i tha për vete, unë do të ngjitem në qiell, do të ngrë fronin tim për mbi yjet e Perëndis, do të ule mbi malin e asambles në pjesën skajore të veriut, do të ngjitem mbi pjesën më të lartë të rreve, do të jemi ngjashëm me shumë të lartë. Këto mendoj djalli, dhe nuk i mbajti vetëm për vete, ja u tha dhe të tjerve, duke thënë se unë do t'i qoj në lavdira dhe në vënde më të larta se që na qoj Perëndia. Por, për këtë arsye, Perëndia e hodhi në hatë, në umnerat e pafundme, bashkë me të gjithë ata që i vajten pas. Dhe Zoti tha për djallin, ja e parë satanajnë, zbritë si një rufe nga qielli.
ashtu si një rofe e cila është e ndriçme, kështu ishte edhe djalli në fillim i ndriçëm. Po ashtu si një rofe zhduke në thellësitë e tokës, kështu u zhduk edhe djalli. Dhe nga një ëngjëll i dritës u bë ëngjëll i errësirës, nga një mik i Perëndis u bë armik, prandaj quhet edhe Satana, nga ëngjëlli i së vërtetës u bë babai i gënjes, prandaj quhet djall, shpifës, dhe nga një ëngjëll i bukur u bë i shëmtuar një demon. Dhe duhet dim se djalli ekziston. Fatkesish ka disa njerëz që nuk besojnë në ekzistencën e djallit, duke e quajtur atë fantazi të njerëzve. Por djalli ekziston sepse veprat që ai bën tregojnë se ai është. Për shembull, çdo mendim, çdo fjalë, çdo veprim që është tek neve, që është kundër Perëndisë, kundër të afërmit, kundër vetes, kundër krijesës, deri në perversion, të gjitha këto tregojnë se ka një regjizor nga pas, që është i padukshëm, dhe ky është djalli. Djalli nuk interesohet që neve ta njohim në këtë botë. Ai është i fshehur, ashtu si gjarpri dhe helmon fshetas, dhe shfrytëzon të gjitha dobësitë e njeriu dhe kërkon që njeriu ta ndajë nga Perëndia dhe në fund të jetës ta çojë në ferr, i cili u krijua për djallin dhe ëngjit e tij. Djalli u shfaqet haptazi vetëm atyre çfarë nuk mund t'i gënjej më, siç ishte Zoti dhe Shenjtori. Por le të flasim akoma më shumë edhe se si u krijua edhe toka. Bibla në fillim thotë që toka ishte e patrajt, e zbrazët dhe errësira mbulonte si përfaqen e humnerës dhe fryma e Perëndis fluturonte mbi ujrat. Dhe gjitha gjërat që ne shohim në këtë botë materiale u krijuan për 6 ditë. Fjala izraelite jom për ditë ka kuptimin e një kohë ose një ditë të përcaktuar astronomike 24 orë. Prandaj, dhe dita e parë ose një ditë është koha matse për të gjithë ditët dhe shekujt deri në kohën e fundit ose deri në ditën e fundit të botës. Perëndia gjithçka që ne shohim e krijoi për 6 ditë, pra për 6 ditë 24 orë. Ditën e parë është krijuar drita dhe Perëndia tha le të bëhet dritë dhe u bë drita. Dhe Perëndia pa se drita ishte mirë dhe veçoi dritën nga errësira. Kjo ditë është dita e parë prej saj rrjedhin dhe të rejo kthehen të gjitha ditët. Dita e parë javës është e diela. Në ditën e dytë Perëndia krijoi kupën qellore dhe ujin në kupë dhe mbi kupë. Kupën Perëndia e quajti qiell dhe ky është qielli i dukshëm ose atmosferik. Ditën e tretë, me fuqinë dhe fjalën e Perëndisë, ai nda ujin nga toka. Mbi tokë u rrit bari dhe drurë shumë llojshëm, të cilët prodhojnë frute në saj të bekimit dhe porosisë së tij. Në ditën e katërt, Perëndia krijoi në kupën qellore dhe vendosi aty diellin, ënën dhe yjet. Pra krijoi universin. Dielli ndriçon tokën, që deri në atë kohë ishte mbuluar nga mjegulla e dendur dhe nga lagështia. Në ditën e 5, Perëndia krijoi gjallësa në ujë, peshqit dhe gjithë gjallësat të mëdha dhe të vogla që ndodhen aty, ashtu siç krijoi edhe zojt që fluturojnë në ajër. Këtu bëhet fjalë edhe për insektet dhe çdo gjë ose çdo krijesë që fluturon. Ditën e 6, Perëndia krijoi baktin, kafshët e imta dhe ato të egra, sipas llojit të tyre. Dhe gjitha Perëndia i krijoi me pushtetin e fjalës. Bëu dhe ato u bën. Dhe gjithçka që krijoi Perëndia ishte e mirë, shumë e mirë. Ekziston që nga shekulli 18, shekulli 19 dhe pak a shumë sot një teori që quhet teoria e evolucionit, pioneri i cilit ishte Charles Darwin. Kjo teori është e pabazë shkencore, pavarësisht se bën një bum të madh. Sepse pavarësisht se ata mbështeten tek fosilet për na treguar se pati një zhvillim të krijesës nga një qelizor të shumë qelizor nga majmuni te njeriu, kjo nuk është e vërtetuar shkencërisht. Por edhe nëse pranojmë teorinë e evolucionit, pra Perëndia nuk mund të mohohet, sepse kush është ai që krijoi habitatin, pra tokën, dhe kush është ai që krijoi qelizën e parë. Por kjo nuk është e vërtetë, sepse Perëndia i krijoi të gjitha gjërat në mënyrë personale dhe në mënyrë të veçantë njeriu. Perëndia krijoi botën dhe gjithçka që është në të, jo nga nevoja, sepse ai mund të jetë Perëndi. Ai është i plot, por e krijoi nga dashuria. Dhe nga dashuria që kishte, ai dëshironte që edhe krijesat e tjera të gëzoheshin në praninë e tij. Krijesa më e dashur që krijoi Perëndia në këtë botë është njeriu që quhet dhe kurora e krijimit.
Perëndia krijoi njeriu në mënyrë të veçantë dhe të jashtëzakonshme, ndryshe nga të gjitha krijesat. Për të gjitha Perëndia tha bëu dhe ato bën. Kurse në shkrimin e shenjtë na thuhet që Perëndia zbriti dhe mori bartë nga toka dhe gatoi trupin e njeriu dhe pasaj i fryi në hund një frymë jete dhe njeriu u bë një qenie e gjallë. Njeriu është një qenie psikosomatike, do të thotë trup dhe shpirt. Dhe duke pasur shpirt, ai është i bashkuar me qiellin, duke pasur trup, ai është i bashkuar me tokën. Prandaj është një ndërmjetës ndërmjet qiellit edhe tokës. Njeriu është i përbërë pra nga dy natyra, shpirt dhe trup. Njeriu nuk është vetëm trup ose element dheu, siç e shohim, as nuk është vetëm shpirt, substancë jo materiale e krijuar nga Perëndia, por është unitet i këtyre dy elementeve, trup dhe shpirt. Etrit e Krishtit thonë trupi pa shpirtin është një kufom dhe shpirti pa trupin është një fantazm. Zoti Jezu Krisht na tregon vlerën e shpirtit duke thënë shpirti i jep jetë trupit. Për ta kuptuar këtë le t'japim një shembull. Pra, Perëndia krijon njeriun ose trupin e tij prej balte. Këtë e bën dhe një skulptor, një artist i cili me baltë dhe krijon trupin e njeriun në mënyrë perfekte ose mund ta gdhëndi në gur. Por prap, ky trup nuk flet, nuk reagon. Tregohet njërë një histori nga i madhi Michelangelo, pra skulptori i madh, i cili gdhëndi në gur profetin Mojsi. Ka i shumë të bukur e bëri të gjallë, sa i u ma gjeps dhe mori çekicin dhe i ra në gjuhë dhe i tha, fol, se vetëm goja të mungon. Por, skulptura nuk mund të fliste, sepse ishte vetëm gur. Prandaj, edhe trupat që ndarë nga shpirti nuk mund të flasin, sepse ata janë vetëm dhe. Por shpirti është vetë uni ynë, i cili branon brenda trupit dhe jep jetë atij dhe mund themi se trupi për shpirtin është si një banesë, një robë, një çadër dhe ai është shërbëtor dhe bashkëpunëtor i shpirtit. Shon Kozmaj për shpirtin e njeriu thotë, shpirti është vetë njeriu, shpirti është ai që shikon, shpirti është ai që dëgjon, shpirti është ai që flet, ecën dhe mëson. Është ai që jep jetë trupit dhe nuk e la të prishet. Kurse, Shën Vasili, një tjetër shenjtor i madh, thot, duke e krahasuar trupin me një harp dhe shpirtin me atë që i bie harpës. Ne mund marrim një shembull më të thjeshtë akoma. Për shembull, kemi makinën dhe shoferin. Kur shoferi hyn brenda makinës, e lëviz mjetin dhe në atë moment, mjeti, pra makina dhe shoferi, janë një. Por, kur shoferi del jashtë makinës, makina mbetet në vend dhe shoferi shkon qetiu. Kështu mund ta kuptojmë lidhjen e shpirtit dhe të trupit. Por, le flasim akoma më shumë. Shpirti dhe trupi janë të bashkuar ka një ngushtë me njëri tjetrin, siç është të bashkuar balta me ujë. Dhe bëhet një mas, ashtu si poçari e përdor për të krijuar enë të ndryshme në përdorim të njeriu. Kështu dhe Perëndia e krijoi prej balte dhe për shpirti njeriu edhe bëri si një enë për të mbushur me hirën e Perëndisë që njeriu të arrijë të bëhet i ngjashëm me Perëndin dhe të jetoj bashkë me të në jetë të prishme. Prandaj, vdekja është një ndarje e dhunshme e trupit dhe shpirtit dhe nuk ka ardhur nga Perëndia, sepse Perëndia nuk mund të prish veprën e tij. Por erdhi për shkak të mëkatit, si do shikojmë më vonë, dhe është një aksident, një gjë e frikshme, e papranueshme, e kundërshtuar nga njeriu, ndryshe nga të gjitha proceset fiziologjike që ai pranon, siç është puna, gjumi, aktiviteti, e çdo gjë tjetër. Në këtë mister të frikshëm, të ndarjes e trupit nga shpirti, që quhet vdekje, do të përballen të gjithë njerëzit. Trupi, si banesë e shpirtit, kur ai ndahet prej tij, shkon në dhe, se nga dheu u mor, dhe shpirti, që thamë që nuk është një substancë materiale, nuk qëndron më në këtë botë, po shkon tek Zoti për të gjykuar. A mund ta shohim shpirtin? Jo. Sepse shpirti nuk është një substancë materiale dhe nuk mund të shikoj me shisat fizike. Por, a i shfaqet në primet funksioneve që na i tregon me anë të gjymtyrve dhe mimikës. Për shembull, ne nuk e shikojmë dashurin, e cila është një energji e shpirtit, por ajo shfaqet në primet mimikës edhe gjesteve. Po ashtu, ne nuk mund të shikojmë urrejtjen, por edhe ajo shfaqet në primet mimikës dhe gjesteve. Pra, të gjitha këto na tregojnë se ekziston shpirti i cili vën në lëvizje trupin. Por çfarë thot akoma më shumë Bibla për njeriu, për këtë qenie
psikosomatike, trup, shpirt. Aty na thuhet, Perëndia tha ta krijojmë njeriu si pas ikonës dhe shëmbulltyrës son, i cili do të jetë sundues i peshve dhe i zogjve, i bagëtis, i gjithdheut dhe gjithë kafshëve që lëvizin në për tokë. Trinia e shenjtë, Perëndia, e krijoi Adamin dhe pastaj nëpërmjet Adamit krijon gruan. Ai krijoi gruan që quhet Eva, si ndihmëse dhe frymëzuese për burrin. Njeriu tham që është krijesa më e veçantë e Perëndis dhe ai u bë në mënyrë unike. Njeriu krijua sipas shëmbulltyrës dhe ngjashmërisë së Perëndis. Çdo të thotë shëmbulltyrë dhe ngjashmëri. Shëmbulltyrë tregon se jo se njeriu ka pamje të jashtme fizike si Perëndia, se Perëndia në vetvete nuk ka pamje sepse është një shpirt i pastër. Por njeriu ngjan Perëndis nga atributet, cilësitë shpirtërore. Ai u bë një qenie e logjikshme, pra ka mendje, është i lirë moralisht, mbret i krijesës dhe ushtron pushtetin mbi krijesën e dukshme me urtësi dhe dashuri. Ashtu si dhe Perëndia ushtron pushtetin e tij mbi të gjithë krijesën të dukshme dhe të padukshme. Njeriu tha mu krijua dhe i ngjashëm. Pra, ai ka potencialin nga hiri i Perëndis që me përpjekjen e tij të ngjiten në shkallë të larta të virtutit dhe të ngjasoj Perëndis dhe të bëhet i ngjashëm me të, sidomos nga dashuria. Në gjuhën fetare kjo quhet theosis ose hynizim. Pra, njeriu dhe njerëzimi u bën kështu shëmbulltyra misterioze e Perëndis triadik dhe tek njeriu shikohet Perëndia triadik. Dhe njeriu u krijua me potencialin për të dashur lirshëm si Perëndin, si njëri tjetrin dhe vetë krijesën. Njeriu i parë krijuar quhet Adam dhe Perëndia si shtam nuk e la vetëm, i krijoi një grua. Po si e krijoi Zoti gruan? Ai nuk mori balt përsëri siç krijoi trupin e Adamit, por mori mish dhe eshtër nga trupi i Adamit. Dhe pasaj krijoi trupin e gruas dhe asaj ose këtij trupi i fryti në vrimat e undës dhe i dha shpirt dhe kështu u bë një tjetër njeri. Adami kur doli nga gjumi si nga një narkoz, tha: "Kjo që shoh është mish nga mishi im, është kocka nga kocka ime, do ta quaj grua." Dhe pse Perëndia mori element mishi dhe kocke nga Adami dhe si shtam nuk krijoi trupin e gruas nga balta ose nga dheu? Sepse Perëndia dëshironte unitetin e njerëzit. Pra, njeriu ka një unitet për shkak të esencës. Dhe vetë Eva nuk ishte gjë tjetër veç se mish dhe gjak i Adamit dhe si shpirti i Adamit. Kështu edhe fëmijët e tyre. Pra, njerëzit kanë një unitet në esencën e tyre. Prandaj të gjithë njerëzit në esencën e tyre janë motër edhe vëlla sepse vijnë nga dy njerëz të parë të cilët kanë të njëjtën esencë njerëzore. Por Perëndia e krijoi kështu njeriu, pra që burri dhe gruaja të bashkojnë një bashkim unik, ashtu si na thuhet e njeriu lë babën dhe nënën e vet me gruan e vet e bëhet një mish. Dhe nga ky bashkim unik trupor i njeriu fillon edhe lindin të tjerë njerëz. Por dhe diçka tjetër, Perëndia e mori brinjen nga mesi Adamit për na treguar barazin që ka Adami dhe Eva me njëri tjetrin. Në qoftë se sot ka rivalitet ndërmjet burrit dhe gruas, kjo nuk vjen se ashtu i krijoi Perëndia që burri të sundoi gruan, por për shkak të mëkatit dhe egoizmit njerëzor. Perëndia dy njerëz të parë i vendosi në një kopësht që quhet Parajsa ose Edeni. Parajsa ishte vendi i afërsisë dhe i pranisë së Perëndisë, në cilën njeriu ka qenë së bashku me Krijuesin, i pajisur me të gjitha virtutet e lumturisë për një jetë të amëshuar dhe të prirshme. Njeriu në Parajsë është lejuar të ushqehet me të gjitha frutët, por edhe nga pema e jetës, përveç një fruti që quhet pema e të mirës dhe të keqes, i cili ai ishte urdhëruar të mos e hante, sepse në qoftë se do të hante, me siguri do të vdiste. Pema e njohjes së mirës dhe të keqes, si shtam e mbolli Perëndia në parajsë, në mënyrë që njeriu të ushtronte cilësinë e vetë përmbajtjes dhe të besnikërisë ndaj Krijuesit. Pra të ushtroi lirinë e tij. Tham që njeriu krijua sipas ikonës Perëndis, dhe ajo që na bën neve njerëz sipas ikonës Perëndis na ndallon nga kafshët është liria në veprim. Kurse pema e jetës i ka dhënë njeriu pavdekësinë, dhuntin për dalluar atë që është e përjeshme nga ajo që është kalimtare.
Të krye porosin e Perëndis do thoshe të ushqyesh nga pema e jetës. Të shkelje porosin do thoshe të shkëputesh nga Perëndia dhe vullneti i tij të humbisje përgjithsisht e të bëhesh i vdekshëm. Këtë mund ta bënte vetëm ngrënia e frutit të ndaluar pra i të mirës dhe të së keqes. Të ushqyrit nga pema e njohjes së të mirës dhe të keqes e rëson arsyen. A zgjithon të njeriu dhuntin e dallimit të përjetshëm nga kalimtarja, e armison me Perëndin dhe çon në keqdashje dhe në kënaqësi trupore, kalimtare dhe në vdekje. Në atë pemë dhe në atë porosi, pra mosa nga pema e njohës e të mirës dhe të keqes, njeriu si shtam ka pasur mundësin të provojë dashurinë dhe lirinë e tij. A do t'i qëndroj besnik Perëndis, apo do të dëgjonte djallin, dhe gënjeshtra ti që fatkesisht kështu ndodhi. Mirisht, si shtam, njeriu gaboi, sepse u mashtrua nga djalli i cili mori formën e gjarprit ose hyri tek gjarpri dhe në fillim gënjeu Evën, gruan, dhe ajo mbasi hëngri frutin e ndaluar ja dha Adamit. Kështu hëngri dhe Adami, dhe të dy shkelën porosin e Perëndis dhe mëkatuan. Djalli e i mashtroi njerëz duke thënë qofse hani ju të bëni si Perëndia. Por ata nuk arritën të bëhen si Perëndia. Përkundazi, u ndan nga Perëndia, u ndan nga njëri tjetri, u ndan nga krijesa dhe u bën të vdekshëm. Të tjera përfundime të mëkatit të Adamit dhe Evës janë dhe këto. E parë, në parajsë ata ishin të lumtur dhe të pavdekshëm, por mbas fajit dhe mëkatit ranë në mjerime fatkesi, sëmundje dhe si shtam vdekje. Dhe këto përfundime të mëkatit nuk mbetën vetëm tek Adami dhe Eva, por ato u transmetuan dhe tek fëmijët dhe tek stërnipit dhe të gjithë njerëzit. Prandaj, të gjithë njerëzit lindin me mëkat dhe kanë prirje për mëkat, kjo quhet mëkati stërgjëshor, ashtu siç thotë Davidi në Psalmin 50, në mëkat më lindi në naime. Kështu Zoti e dëboi njeriu dhe vendosi në lindje të kopshit e denit një qeruvim me një shpatë të zjarë që njeriu mos të lejoj të hynte përsëri dhe të merte nga pema e jetës. Këtë Perëndia e bëri nga dashuria, sepse në qovë se njeriu do të konsumonte nga pema e jetës mbasi kishte mëkatuar, atere ai do të bëj i pavdekshëm po në gjendin e ti mëkatare. Ky do ishte një ferë mbi dhe, prandaj dhe Perëndia e përzuri njeriu nga kopshit e denit me ekonomi, që njeriu të vdiste, duke vdekur njeriu do ndaj trupi nga shpirti, pra kjo krijesë do shpërbëj, dhe kjo do jepte përsëri mundësi Perëndis ta rikrijonte edhe njëherë njeriu. Pra, edhe vdekja është një ekonomi e Perëndis, që mëkati të mos bëj i pavdekshëm. Por, Perëndia nuk e la njeriu të braktisur, pavarësisht sa i mëkatoi. Por mund të themi se njeriu nuk ishte 100% fajtor. Fajtor për mëkatin, ose fajtori par, ishte djalli, i cili ishte i ndërgjeshëm për atë çfarë po bënte. Prandaj edhe mallkimin më të madh e mori djalli. Djallit i ndalua përjetësisht që të afrohej në qiell, pra në praninë Perëndis, dhe ai u bë princi kësaj bote mëkatare dhe vërtitet si gjarpri rreth tokës, duke sunduar ajrin dhe duke tunduar dhe munduar njerëzit. A ju bë edhe Zot i vdekjes, ose i hadit. Por Perëndia dha një premtim në kopshin e Edenit. A i tha, do të shtije armisi, midis farësate dhe farës e saj, pra të gruas. Fara e saj do të ashtypi kokën dhe ti do t'i kafshosh thëmën. Kjo është profecia e parë në shkrimin e shenjtë. Profecia e parë që tregon se ndërmjet njeriut dhe djallit do t'jetë një luftë jetë a vdekje. Por, kjo luftë do përfundoj me fitoren e njeriu. Do të fitohet nga një djalë i cili do të lindet nga fara e një grua. Dhe ne nuk do të trajtojmë këtë çështje tani, sepse do të trajtojmë në emisionet më vonë. Njeriu i parë e kishte emrin Adam dhe Adam do thotë njeri i dal nga dheu i kuq, ose na tregon katër anë të horizontit lindje e Perëndin veriu. Sepse, si thamë, njeriu u krijua si kurora e krijimit. Dhe Eva do thotë nëna e të gjallëve. Dhe një pyetje, por si u krijua raca njerëzore? Në fillim,
Perëndia krijoi çiftin e parë, Adamin dhe Evën, të cilët njëri ishte mashkull dhe tjetri femër, dhe një marrëdhënie heteroseksuale. Dhe nga kjo marrëdhënie heteroseksuale filluan të vinë edhe fëmijë të tjerë. Dhe traditëra thotë që Adami dhe Eva kishin 50 fëmijë, ku të gjithë ta u bashkuan me një tjetrin dhe kështu u shumua dhe u shtua raca njerëzore, siç është edhe sot. Por Adami dhe Eva si njerëz vdiqën. Na thuhet që Adami jetoi 930 vjet dhe vdiq, po ashtu edhe Eva. Dhe shpirtrat e tyre vajten në botën e vdekjes, ku sundonte djalli, i cili i mashtroi njerëzit në kopshin e Edenit, që po tani nga pema të mirës dhe të keqes, ju do bëni si perëndia të pavdekshëm. Po kjo dori një gënjeshtër e djallit, se njeriu jo vetëm që nuk u bë i pavdekshëm, po bë robi djallit dhe vuajti pastaj për shekuj në skëter. Dashur më Krishtin dhe të nderuar teleshikues, unë mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision për të takuar dhe për të folur më shumë për besimin e krishterë ortodoks në emisionet e tjera. Miru pafshim deri atëherë.